Ja. Një detaj tjetër. Ka një raport Bankës Botërore të vitit kaluar, që shprehet qartë, e kanë cituar, e ka pranuar edhe Ministria e Financave edhe Qeveria, që administrata tatimore në Bashkinë e Tiranës është e pa aftë të mbledhë rreth 38% të taksave në kryeqytet. Që do të thotë 38% të taksave do të thotë ka informalitet dhe ka korrupsion. Sikur të rrisësh eficiencën e mbledhjes taksave me paketën që un kam propozuar, që hiqen njësër taksash, përgjysmohen tarifat dhe ulen taksat e biznesit, zgjerohet gama, zgjerohet baza e tatim paguesve, dhe sikur me 20% ta përmirësojmë mbledhjen e taksave, ja u garantoj që në buxhetin e Bashkisë Tiranë shkojnë minimalisht 60 milion euro më shumë çdo vit. Ky është një ushtrim i bërë nga Partia Demokratike, e ka bërë kur prezantoi taksën e sheshtë pas vitit 2005, kur erdhi në qeverisje, u sulmua nga e majta me idenë që do të përgjysmohet buxheti i qeverisë, por ndërkohë efekti ishte i kundërt. U difishua buxheti dhe arsyeja ishte sepse tashmë bizneset ishin të aftë të paguanin. Të njëjtën ideologji do ta aplikoni edhe në Bashkinë. Do ta implementojmë Bashkinë.